Prokuroria e posash me shpal mos kompetencen për hetimin e kompanis Alba Exotic Fruit në kontenerit të se cilës në arkun kohor të pak muajve u kapën 5 ngarkesa me kokajin. Vendimi vjen pasis pak nuk ka gjetur provat të cilat vërdetojnë se pas ngarkesave me drogë që ndronë një grupi strukturuar kriminal. Për rjedhoj, dose e etimore i është kaluar prokurorisë të dursit. Për 5 nga kesat me kokain me pesh totale 23.5 kg të kapura në kontenere të alba exotic fruit, në pranga janë vënd vëlezërit Eduard Dauti dhe Bajron Gumeni, ndaj të cileve rëndon akuza e trafiku të lëndëve narkotike. Në të torë të vitit të kaluar me urdhër të spaku vunë sekuestro edhe vetë kompania. Dy të arestuarit në cilësin e pronarit dhe administratorit kanë mohuar të kenë lidhje me ngarkesat e drogës të sekuestruar. Si pas tyre, ata kanë porositur vetën fruta egzotike në Ekuador. Tre vite më parë, po në kontenere të kësaj kompanie u gjetë dhe sekuestrua një sasi për 137 kg kokain dhe në pranka përfunduan tre persona që nuk kishin lidhje me alba Exotic fruit.